Pas firmosjes në manifestimin e të hënës, presidenti ka nisur parlamentit dekretin për rrëzimin e ndryshimeve në ligjin për gjykatën kushtetuese. Për herë të parë, dekreti shoqërohet me një lumë akuzash për kuvendin për shkelje të kushtetutës. Kryeministri Edi Rama ka përdorur ironin me presidentin Meta gjatë një takimi me banorët e Thumanës, duke u shprehur se tersi është në presidencë. Kreu i qeverisë ka prezantuar projektin e rindërtimit dhe afatet kur ai do të nisë. Dyzet persona merren në pyetje në policinë e Durrësit në lidhje me vrasjen e dy fish të ndodhur mbrëm në Shkozet. Hetuesit dyshojnë se atentati ndaj dy të rinjve është kryer nga vrasës me pagesë, por motivi i krimit mbetet ende mister. Dhoma Amerikane e Tregtisë kërkon reformim të sistemit tatimor në Shqipëri. Drejtuesit e saj thonë se taksa progresive po krijon evazion fiskal dhe se sistemi i taksimit duhet të jetë si në rajon, në mënyrë që të jetë konkurrues. Krizë me refugjatët në kufirin mes Turqisë dhe Greqisë. Krerët e Bashkimit Evropian vizitojnë kufirin për të parë nga afër situatën, premtojnë 700 milion euro ndihmë për Greqinë. Vala e re e emigrantëve shqetëson edhe Maqedoninë e Veriut. Kombëtarja jon ka njohur kundërshtarët për eliminatorët e Ligës së Kombeve. Përfaqësuesja do të luajë përballë Bielorusisë, Lituanisë dhe Kazakistanit. Shorti vështirë për Kosovën që do të përplaset me Greqinë. Më mbrëma dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Pas firmosjes në manifestimin e ditës së hënë, presidenti ka nisur parlamentit dekretin për rrëzimin e ndryshimeve në ligjin për gjykatën kushtetuese. Duhet veçuar fakti se për herë të parë dekreti shoqërohet me një lumë akuzash për kuvendin për shkelje të kushtetutës. Një ditë pasi e firmosin në manifestimin e mbledhur në bulevardin Dëshmorët e Kombit, presidenti i Republikës Ilir Meta ja ka nisur zyrtarisht kuvendit dekretin për kthimin mbrapsht të ndryshimeve në ligjin për gjykatën kushtetuese. Por përveç sqarimeve juridike që sipas kreut të shtetit e bëjnë këtë dekret antikushtetues, për herë të parë ai e shoqëron atë edhe me akuza të forta politike ndaj mazhorancës dhe parlamentit. Sipas Metës, me ndryshimin në ligjin që u jep të drejtën të zgjedhurve në organet e drejtësisë të organizojnë ceremoninë e betimit nëse nuk thirren nga presidenti, është në shkelje të kushtetutës. Paralelisht me paraqitjen e këtij propozimi absurd dhe antikushtetues përmes kësaj nisme ligjore, mazhoranca synon të jepte zgjidhje qëllimit të kahershëm të saj, rrëmbimit të kompetencave të presidentit të Republikës dhe kufizimit të rolit të kreut të shtetit në këtë proces, për të cilin kjo mazhorancë tashmë kishte nisur edhe një proces hetimor parlamentar shtesë ndaj vetë presidentit të Republikës. Në arsyetimin drejtuar kuvendit, Meta rendit një sër akuzash për mazhorancën, parlamentin dhe ligjin në fjalë. Përpara paraqitjes së këtij propozimi antikushtetues dhe të pamoralshëm përgjatë veprimtarisë së tij gjatë kësaj legjislature, Kuvendi i Shqipërisë ka kryer disa shkelje të rënda kushtetuese në dëm të qytetarëve shqiptar dhe interesit publik, duke mbështetur dhe duke lejuar shkeljen e parimeve themelore kushtetuese të shtetit të së drejtës, ndarjes dhe balancimit të pushteteve, demokracisë të tjerë, veprime apo vendime që kanë sjellë rëndimin e jetës shoqërore në vend, duke bërë të pamundur ushtrimin e demokracisë funksionale, respektimin e lirive dhe të drejtave themelore të njeriut, çka sjell edhe largimin masiv të popullsisë në emigrim. Meta akuzon mazhorancën qeverisëse se nuk po ndal tentativat e saj për të uzurpuar çdo pushtet, për të arritur si trofe final edhe kapjen e të gjitha emërimeve të anëtarëve të gjykatës kushtetuese, në mënyrë që sipas tij, këto shkelje të rënda të kryera me miratimin e ligjeve antikushtetuese, mazhorancat ketë garancinë se do të qëndrojnë në fuqi në çdo gjykim përpara kësaj gjykate. Kryeministri Edi Rama ka përdorur ironin me presidentin Ilir Meta gjatë një takimi që ka zhvilluar me banorët e Thumanës. Kryeministri Edi Rama nuk ursen thumbimet kur I përmendi emrin e Ilir Metës. Kjo I ndodhi gjatë takimit me banorët e Thumanës, të cilët I njohu me projektin e rindërtimit. Dëgjoj dhe gjë tjetër se ndjova ti Ilir Metën atje. Le mona hap muhabet. Lutem, bjerë mona sill tersën Thuman, bjerë këtu. Leja tersin presidencës. Kryeministri sqaroi se kompanitë ndërkombëtare që do të ndërtojnë banesat do të zgjiten nëpërmjet një gare, duke theksuar se çdo kuror do të ketë një shtëpi. Për ata të cilëve ju shprishë shtëpia dhe kanë qenë në shtëpinë e vjetër, më shumë se një kuror do t'i japim aq shtëpi sa që kanë kurora. Truallin e shtëpisë vjetër
do ta mbani ju, është i juaj, ta përdorni për bujqësi, ta përdorni për blegtori, por jo më të rri shtëpia atje. Ministri për rindërtimin Arben Ahmetaj tha se puna për shtëpitë para individuale do të fillojë në muajin maj. 4.000 familje do të futen në shtëpi të reja brenda këtij viti. Dhe ndërkohë do të hapim të gjitha kantieret për 7.600 banesa kolektive dhe po kaq apartamente dhe rreth 1.000 të tjera individuale, por në zona të grupuara rurale, siç është ajo e Bupqit. Për banesat e klasifikuara të pabanueshme në nivelin DS3 do të ketë një shpërblim prej $5.000. Rritjet financimit për studentët dhe anullim të ligjit për arsimin e lartë, këtë ka premtuar sot kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë një takimi që ka patur me studentët. Me studentë të Politeknikut, kreu i opozitës Lulzim Basha në vijim të turit të takimeve ndau planin e Partisë Demokratike për të rinjt. Premtimi i parë ishte ai për rritjen e financimit për studentët. Rritje financimit para kusht, arritur financimin asgjë sa. Anullimi i ligjit për arsimin e lartë ishte një tjetër premtim i Bashës pas ardhjes në pushtet Partisë Demokratike, por ambicioz në programin e tij sheh lidhjen e universitetit me tregun e punës. Duhet patjetër ta lidhim universitetin me tregun e punës. Dhe rruga klasike është kjo e trajnimit, e praktikës gjatë procesit mësimor dhe praktikës në fund të diplomimit, fund të bachelor apo fund të master. Por duhet të ndodhë një mënyrë që t'i lidhë të tre komponentet kryesor të shoqërisë. Botra akademike, universitetet, studentët, pedagogët, tregu, sipërmarrje dhe qeverisja, politikë bërëse. Basha foli për autonomi të universiteteve, duke thënë se roli i studentëve ndikon në transparencë dhe cilësinë e mësimdhënies. Një financim miks të partive politike, për këtë kanë rënë parimisht dakord mazhoranca dhe opozita. Tryeza e reformës zgjedhore ka arritur të prodhojë një tjetër kompromis mes mazhorancës e opozitës. Parimisht palët kanë rënë dakord për një formulë miks lidhur me financimin e partive politike, ndonse më herët demokratët kërkonin 100% të financimit vetëm nga buxheti i shtetit. Edhe pse i qëndrojnë propozimit të opozitës, socialistët kanë rezerva për raportin e përcaktuar në draftin e demokratëve, ku propozohet që 66% e financimit të jetë nga buxheti i shtetit dhe 33% nga privati. Jemi për financimin miks, na vjen mirë që edhe Partia Demokratike ka hequr dorë nga financimi 100% publik. Problemi është të gjejmë një shifër të pranueshme, një balans mes kontributit shtetëror dhe kontributit privat. Por kjo formulë e re për demokratët synon rritjen e fondeve për partitë nga buxheti i shtetit dhe uljen e atyre nga privati, pasi aktualisht në kodin elektoral, financimi i subjekteve politike është 10% nga buxheti i shtetit dhe 90% nga privati. Ata që kanë marrë para nga taksat e shqiptarëve nëpërmjet kontratash publike, tendera, koncencione, nuk mund të financojnë dhe gjithashtu kush financon subjektet politike nuk mund të marrë për një periudhë caktuar tendera apo koncencione nga shteti. Teksa në ndajnë pak ditë nga përmbyllja e reformës elektorale, opozita flet me shqetësim edhe për listat e zgjedhësve. Sot kuptuam qartë që qeveria nuk ka asnjë masë që të garantojë që zgjedhësit votojnë aty ku kanë vendbanimin dhe gjithashtu nuk ka marrë masa që të pajisë të gjithë shtetasit shqiptar me dokument identifikimi të vlefshëm për ditën e zgjedhjeve. Të qëndrim të Bylykbashit, bashkëkryetari i reformës elektorale e cilësoi retorik politike. Kushdo e ka mundësinë të votojë në qendrën që ka emrin dhe ka kohë të mjaftueshme për të korrigjuar ndash të dhëna zgjedhore, ndash adresën, sepse ato janë të lidhura bashkë. Por a do të munden palët të përmbyllin brenda 15 marsit reformës zgjedhore, një afat ky që në nisje të tryezës u cilësua ambicioz. E rëndësishme është kemi dakordsi politike për gjitha çështjet. Mund marr 2-3 javë, qoftë dhe një muaj, procedura e zbardhjes të tekstit. Në 6 mars, majoranca dhe opozita kanë rënë dakord të diskutojnë propozimet për çështjen e sistemit elektoral, e ngritur me shqetësim në tryezë edhe nga bashkëkryetaria e komisionit Rudina Hajdari. Kryeprokurori i përgjithshëm Olsian Çela ka deklaruar se largimi i prokurorëve dhe i gjyqtarëve nga sistemi i drejtësisë ka shkaktuar një situatë emergjente. Emergjente i quajti situata në sistemin e drejtësisë kryeprokurori Olsian Çela përballë ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara të Bashkimit Evropian dhe OSBE-s. Në konferencën e thirrur pikërisht nga Çela, problemu veçua mungesa e prokurorëve për shkak të largimeve nga vetingu. Procesi i vetingut
nuk ka arritur ende në mesin e rrugëtimit të tij nga pikpamja sasiore, organet e drejtësisë po ballafaqohen me mungesa theksuara në burime njerëzore për shkak të largimeve të magjistratëve nga procesi i rivlerësimit kalimtar. Shtimi i ngarkesës në punë në çdo prokurori ka krijuar një situatë emergjence. Ende nuk ka një perspektivë të qartë se kur sistemi do të funksionojë me kapacitete të plota. Problematikës së ngritur nga Olsian Çela ju bashkua dhe drejtuesi i prokurorisë së posaçme Arben Kraja, sipas të cilit duhet ende kohë për të arritur rezultatet e kërkuara. Që gjithë njerëzit presin është rezultate. Do jemi konkret në kohën e dur me rezultate konkrete. Por për ambasadorët i rëndësishëm është integrimi në Bashkimin Evropian, një proces i përshpejtuar nga suksesi i reformës në drejtësi. Patjetër që duhet luftuar krimi. Ne besojmë se Shqipëria meriton të ecë përpara dhe shpresojmë që vendet anëtare të Bashkimit Evropian të marrin vendim pozitiv në javët në vijim për negociatat. Shqipëria duhet të ecë përpara në sundimin e ligjit, kjo nuk është zgjedhje, por kërkesë. Duhet të jepet fund korrupsionit. Kjo po e ndalon Shqipërinë të jetë magnet për investimet. Prokurori është shërbëtor i ligjit, fajtori nuk duhet të shpëtojë dhe i pafajshmi nuk duhet të vuajë. E pranishme në tryezë ishte dhe Ministri e Drejtësisë Tilda Gjonaj, që sipas saj rezultatet e punës së prokurorisë do të ndikojnë në ecurinë e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Dhe prania e Ministres së Drejtësisë Tilda Gjonaj për ka drejtuesve të prokurorisë në konferencën e përbashkët me ambasadorët nuk është parë me sy të mirë nga presidenca. Zëdhënësi i Kreut të Shtetit ka reaguar përmes një statusi në Facebook pak minuta pas konferencës duke kujtuar akuzat për 4 vepra penale ndaj Tilda Gjonajt. Ndërsa të gjithë prisnin që prokuroria të vepronte ndaj saj, sot e shohim si pjesë të frontit të ramaformës në konferencën e prokurorisë duke qenë edhe krenare. Pandëshkueshmëria, padrejtësia dhe pafytyrësia kanë arritur majat, shkruan zëdhënësi i presidentit që e përfundon mesazhin në anglisht. Shame on you, thënë në shqip, turp për ju. Policia dyshon se atentati ndaj 2 të rinjve mbrëm në Shkozet, shkruar nga vrasës me pagesë. Mbi 40 persona mes të cilëve edhe dëshmitar janë shoqëruar mbrëmjen e së hënës nga policia e Durrësit si pjesë e hetimeve për të hedhur dritë mbi atentatin ndaj Dorian Shkozës dhe Angelo Avdiut. Ata ndodheshin pak metra larg servisit të 35 vjeçarit Shkoza ku qelluan për vdekje me breshëri Kallashnikovi. Dëshmitar në vendngjarje thanë se fillimisht mes autorëve që ndodheshin në një autovetur dhe 24 vjeçarit Angelo Avdiut u zhvillua një debat. Kur i riu u kërkoi të largohen, ata qelluan në drejtim të tij disa herë. Pas krimit autorët u larguan në drejtim të Kavajës. Makina e tyre me targ AA 693Z u gjetë e djegur në vendin e njohur si Bishti i Zhurit. Automjeti rezultoni vjedhur në Rogozhin, një fakt ky mbi të cilin policia ka ngritur dyshimet për një atentat të mirëmenduar. Dyshohet se autorët janë vrasës me pagesë, por motivi i krimit mbetet i paqartë. Për të përcaktuar pistat, po shqyrtojnë aktivitetin e viktimave dhe po analizojnë të gjitha thirrjet telefonike në numrat e tyre, me qëllim gjetjen e ndonjë indicie drejt zbulimit të autorëve. 24 vjeçari Angelo Avdiu sapo ishte kthyer nga Anglia, ndërsa Dorian Shkoza ishte një person me precedent të mëparshëm penal dhe i dënuar më herët për trafikim të lëndëve narkotike dhe i liruar në vitin 2010. Në një pikë të këmbimit valutor në Fier është denoncuar një vjedhje tërësisht e pazakontë. Personi që shihni në këtë foto dyshohet se është autori një vjedhjeje të pazakontë të një pike të këmbimit valutor në lagjen 15 tetorit të Fierit. Identiteti i tij nuk dihet, por pronari të pikës së këmbimit të parave ju prezantua si biznesmen nga Azerbajxhani. Për një javë rresht ai tërhiqte sasi të vogla parash, duke krijuar dhe afrimitet me drejtuesit e biznesit. Gjithçka dukej se shkonte mirë, deri në 11 shkurt të këtij viti, kur Azerbajxhanasi kërkoi të blinte 50.000 euro. I futi ato në një valixhe e cila mbyllej me një kod sigurie. Më pas tha se do të shkonte në filialin e një banke aty pranë për të tërhequr parat, por valixhen e la në pikën e këmbimit valutor. 15 minuta më pas, pronari i pikës së këmbimit kuptoi se diçka nuk shkonte dhe hapi me forcë valixhen që Azerbajxhanasi kishte lënë në tavolinën e tij. Brenda saj nuk kishte asgjë. Mbetet e paqartë se si Azerbajxhanasi u largua së bashku me parat dhe që nga ajo ditë nuk dihet më për të. Nga zbardhja e kamerave të sigurisë, shihet se ai është larguar në drejtim të qendrës së Fierit, ku ka humbur gjurmët. Ndaj tij është bërë një kallëzim në polici dhe fotoja është shpërndar në të gjitha pikat e kalimit kufitar, por hetuesit nuk kanë rënë ende në gjurmët e mashtruesit. Do të flasim tani për koronavirusin. Autoritetet zyrtarisht në Shqipëri konfirmojnë se nuk ka asnjë rast të prekur.
Asnjë prej 5 rasteve të dyshuara që u analizuan për koronavirus nuk rezultoi pozitiv. Ekspertët e shëndetësisë konfirmuan kështu se Shqipëria ende vijon të jetë e paprekur nga COVID-19, e cila është përhapur në 20 shtete në Europë. Gjatë ditës së djeshme janë testuar 5 raste të reja, numri total i rasteve të dyshuar ka shkuar në 36 dhe të gjitha kanë rezultuar negativ për Covid. Rastet kanë pasur shenja të infeksionit respirator dhe histori udhëtimi me vendet ku ka pasur shpërthim epidemik. Thirrjet në drejtim të shërbimit të urgjencës kombëtare kanë ardhur në rritje, por jo të gjitha kanë të bëjnë me koronavirusin. Në 24 orët e fundit, thirrjet kundrejt 127-ës kanë arritur në nivelin e 1649 telefonatave, për cilave vetëm 39 kanë lidhje me infeksion në respirator dhe historik udhëtimi me Italinë. Sa i takon udhëtarëve, në 24 orët e fundit nga të gjitha pikat kufitare kanë hyrë 17.830 persona, të cilat janë monitoruar nga strukturat shëndetësore për koronavirusin. Por një situatë krejtësisht tjetër është në Itali, aty numri viktimave ka arritur në 79. 27 njerëzve u ka marrë jetën gjatë 24 orëve të fundit koronavirusi në Itali. Ky virus po përshpejton ritmet e përhapjes duke çuar në total 79 numrin e viktimave dhe në 2263 atë të prekurve. Ritmet e shpejta përhapjeje e virusi po shfaq në gjithë Europën. E dyta pas Italisë renditet Franca që numëron 4 viktima dhe 204 të infektuar. Mes masave të reja drastike kundër përhapjes së virusit, presidenti francez Emmanuel Macron urdhëroi që të gjithë ata që shfaqin simptoma infektimi të mbajnë maska me detyrim, ndërsa në Gjermani janë 188 të infektuar. Në Shtetet e Bashkuara numri i viktimave arriti në 6 dhe në 107 ai të infektuarve. Përpjekjeve për gjetjen e ilaçit i është bashkuar edhe ushtria amerikane. Laboratorët ushtarak po punojnë në vazhdimsi, jo vetëm për të gjetur vaksinën, por për të gjitha mundësitë. Po bashkëpunojmë ngushtë me autoritetet shëndetësore civile. Autoritetet koreane jugore angazhuan ushtrinë për dezinfektimin e zonave të prekura nga koronavirusi, teksa numri i infektuarve ka arritur në mbi 5000, çka e rendit vendin menjëherë pas Kinës. Mbi 3100 është numri total i viktimave në gjithë botën dhe mbi 93100 ai të infektuarve. Një reformim të sistemit tatimor, këtë kërkon dhoma amerikane e tregtisë në mënyrë që ky sistem të jetë më i konkurrueshëm. Bizneset e dhomës amerikane kërkojnë reformim të sistemit tatimor në Shqipëri dhe reflektim të uljes së barës tatimore, në mënyrë që vendi ynë të jetë konkurrent me rajonin për thithjen e investimeve të huaja. Ka ardhur koha gjithashtu që të ndërtojmë politika tatimore konkurrente rajonale. Progresiviteti i ligjit tatimor si për pagat edhe për tatimin e fitimit të biznesit, po nxit evazionin në vend që të luftojë atë, argumentuan drejtuesit e Komitetit të Taksave të kësaj dhome. Arsyeja bazë pse tatim paguesit e vegjël bëjnë evazion fiskal dhe synojnë që të rinë nën limitin e 8 milionshit. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve Delina Ibrahimaj premtoi se do të merret mendimi i biznesit në momentin që do të kenë ndryshime të ligjeve fiskale, ndërsa tha se lufta ndaj informalitetit nuk do të ndalet duke paralajmëruar kontrolle në sektorin e ndërtimit, karburanteve dhe bizneseve të shërbimit. Synon që të ulin formalitetin, të shmangë evazionin dhe lidhet ngushtësisht me rritjen e nivelit të përmbushjes vullnetare. Bizneset anëtare të dhomës amerikane propozuan ndryshime në mënyrën e vjeljes së detyrimeve tatimore, ku në momentin që shteti është debitor për rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar, ajo shumë të zbritet nga detyrimet që paguajnë në tatime. Ndërsa aeroporti i Tiranës do të jetë sërish një objekt të hetimi nga ana e autoritetit të konkurrencës pasi ekzistojnë dyshime se vendos tarifa të larta dhe abuzive ndaj linjave të fluturimit. Autoriteti i konkurrencës do të nisë sërish një tjetër hetim për koncesionarin e aeroportit të Tiranës, duke patur në fokus tarifat e larta që i vendosen linjave të fluturimit, çka e bën Shqipërinë vendin me çmimet më të shtrenjta të biletave në rajon dhe Europë. Në raportin vjetor të dorëzuar në Kuvend, konkurrenca thotë se edhe pse kërkoi rishikimin e pavarur ekonomik të kontratës që shteti ka me Rinasin, raporti i hartuar nga konsulenti i pavarur nuk është reflektuar akoma në uljen e tarifave, çka detyron atë si autoritet që të nisë një tjetër hetim të këtij tregu. Sipas raportit të rishikimit të pavarur ekonomik të kontratës koncesionare të aeroportit të Tiranës, bëhet se tarifat për shërbimet në tokë dhe ato për uljen dhe ngritjen e avionëve janë dukshëm më të larta se sa normat e paraqitura në planin e biznesit të kompanisë. Aeroporti i Tiranës ka qenë edhe një herë objekt i hetimit nga ana e autoritetit të konkurrencës, pasi operon në një situatë monopol si i vetmi operator që ofron shërbimin e fluturimeve në Shqipëri. Në fazën e parë është konstatuar se kompania realizon fitime të larta për shkak të tarifave që u vendos linjave ajrore, të cilat përbën 25% të çmimit të biletës dhe i ka rekomanduar Kuvendit marrjen e masave për uljen e tyre.
Do të shkojmë tani me zhvillimet tona në Kosovë, aty ministri i punëve të jashtme Glauk Konjufca ka propozuar tërheqjen e 7 ambasadorëve nga misionet e tyre. Kjo ka sjellë dhe reagime, mes tyre është edhe ambasadori i Shtetit të Bashkuara në Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vlora Çitaku. Por më shumë detaje se zakonisht nga Kosova na e Blerta Dalloshi Berisha është në lidhje direkte me mua. A ka ndonjë reagim deri në këtë moment nga ana e ambasadorëve, Blerta? Përshëndetje, Drini, po, është ambasadorja e Kosovës në Washington, Vlora Çitaku, e cila ka reaguar dhe tashmë ka thënë se nuk do të pres vendimin e presidentit, me që presidenti është ai që mund të marrë vendim për të shkarkuar, por do të largohet nga kjo pozitë, pasi që mjafton fakti për të që është e padëshiruar në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Megjithatë, ajo ka kritikuar ministrin e jashtëm Glauk Konjufca, i cili sipas saj nuk e ka konsultuar paraprakisht ambasadorin Çitaku, por vetëm e ka dërguar njoftimin në zyrtar, ku ajo e ka kuptuar se është e padëshiruar nga ministri, në fjalë ministri Glauk Konjufca. Ajo ka thënë se do të largohet dhe siç është shprehur në një status në Facebook, nuk do që të bëhet mish për top në betejën midis presidentit dhe qeverisë aktuale të Kosovës. T'ju rikujtojmë se ambasadorja Çitaku ka shërbyer për rreth 10 vjet, një herë konsule në New York dhe pastaj ambasadore në Washington, ndërsa ka përfaqësuar denjësisht Kosovën dhe fjalimet e saj gjithmonë bahen mend në Këshillin e Sigurimit të OKB-s në raportet për Kosovën, madje nga gazetarët serb shpesh është cilësuar si penicilin për ministrin e jashtëm të Serbisë, Ivica Dačić. Blerta, faleminderit për këtë raportim direkt nga Prishtina lidhur me çështjen e ambasadorëve, ndërsa shumë reagime ka patur edhe për takimin e dieshëm me Hashim Thaçi dhe Aleksandr Vučić në Shtëpinë e Bardhë. Takimi ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atit të Serbisë Aleksandr Vučić ka zgjuar reagime, duke aluduar për një përpjekje të SBA-s për një marrëveshje të shpejtë Prishtinë-Beograd, por ka reaguar i dërguari special i presidentit Trump për dialogun, Richard Grenell, i cili i ka mohuar këto aludime. Grenell e ka quajtur të pasakt një vlerësim të dhënganjohësi i rrethanave në Kosovë, Tim Gjuda, i cili foli për ngutje. Gabim, nuk e di se çfarë po flet, askush nuk po mundohet të veprojë me ngutje dhe nuk ka marrëveshje madhore. Je duke shpikur gjëra. Me të ardhur në Kosovë, presidenti Thaçi ka kërkuar seancë të Kuvendit të Kosovës për të njoftuar deputetët për vizitën e tij në SBA. Për kryeministrin Kurti, përpjekja e presidentit për të raportuar në Kuvend është e vonë. Para se shkoj është dashur të vijë te kryeministri i ri i Republikës Kosovës në mënyrë që të diskutojmë dhe dakordohemi për politikën e jashtme. Kryeministri akuzoi ndërkohë Serbinë se po vazhdon fushatën kundër njohjes së Kosovës, duke ia faturuar asaj edhe tërheqjen e njohjes nga Sierra Leone. Ne treguam vullnetin ton të mirë për një heqje të pjesërishtme të tarifës 100%. Këtij gjestit vullnetit të mirë po i përgjigjen me intensifikim të fushatës kundër njohjeve të Kosovës. Ministria e Jashtme e Kosovës ende nuk ka konfirmim zyrtar nga Sierra Leone se ka tërhequr njohjen e Kosovës. Këto janë pretendime vetëm të zotit Dačić, ne nuk kemi kurrë informacioni shtesë në këtë drejtë. Greqia aktualisht është në alarm si pasojë e një dyndje pranë kufirit me Turqinë më shumë se 130.000 refugjatëve sirianë. Krerët e Bashkimit Evropian zbarkuan pranë kufirit greko-turk për të parë nga afër situatën e krijuar pas dyndjes së mbi 130.000 refugjatëve sirian. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen premtoi 700 milionë euro ndihmë financiare për Greqinë dhe dërgimin në total të mbi 600 trupave ushtarake europiane të misionit Frontex për sigurimin e kufive. Delegacioni i Bashkimit Evropian, pjesë e cilit ishin edhe kryeparlamentari europian Sassoli dhe kreu i Këshillit Evropian Michel, tha se Greqia nuk do të lihet vetëm në këtë situatë. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis u shpreh përpara liderëve europian se Turqia po zhvillon një sulm asimetrik ndaj Greqisë dhe Bashkimit Evropian, duke përdorur refugjatët për të arritur qëllime të tjera. Më herët presidenti turk Recep Tayyip Erdogan akuzoi trupat greke të kufirit se kanë përdorur armët kundër refugjatëve, duke vrarë 2 prej tyre dhe duke plagosur një tjetër. Erdogan tha se Bashkimi Evropian detyroi Turqinë të hapë portat për refugjatët sirian drejt vendeve të Unionit pasi nuk mbajti premtimet. Gjatë javës do të mblidhen edhe ministrat e jashtëm të BE-s me kërkesë të Greqisë për të diskutuar për këtë krizë. Sa ka që edhe në Maqedoninë e Veriut, autoritetet kanë shtuar masat në kufi për shkak të pritjes së një vale të re refugjatësh.
Kontingjenti i ushtrisë në kufirin jugor në mes Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë para 2 ditëve është përforcuar. Njoftoi presidenti Stevo Pendarovski duke shtuar se më shumë institucione shtetërore bashkëpunojnë për ndjekje të vazhdueshme të lëvizjes së re të emigrantëve në rajon, përveç ushtrisë dhe policisë. Edhe në qoftë se ka valë eventuale shprehbindjen se të gjitha organet kompetente janë këtu dhe janë vigjilente, analizojnë dhe shkëmbejnë informacione, kështu që praktikisht nuk shoh situatë në të cilën mund të jemi të befasuar. Presidenti Pendarovski theksoi se Maqedonia e Veriut tani pret ndihmë nga partnerët e NATO-s, posaçërisht nga Greqia fqinje për përballje eventuale me krizën që do të jetë e ngjashme me atë të vitit 2015. Kur në të ashtu quajturën rrutë ballkanike, mendohet se kaluan mbi 1 milion emigrant nga lindja e mesme drejt Europës perëndimore. Emisioni Stop do t'jetë me njerë pas parashikimit të motit, më te mos u misni serialin e suksesshëm Kuzgun dhe në orën 22 opinion. Qëndroni më te me Klan.